Në kuadrin e edicionit të 5 të Kupës Ballkanike në futboll, u vënë përballë njëra tjetrës skuadra Partizani me skuadrën bullgare Qerno e More. Që në fillim të lojës, futbolistët e Partizanit kanë epërsi. 45 minutat e lojës së parë, me gjithë këtë përfunduan me rjetën pa prekur. Pjesa e dytë e lojës. Ekipi ynë vazhdon të ketë e përsi. Futbolistët e Partizanit e mbyllën lojën 2-0 duke korë fitoren e merituar.